Atëherë është janë pra 39 persona të cilët kanë humbur jetën, mes tyre edhe dy shqiptarë të paktën të konfirmuar deri në këtë momente, por që po vijojnë gërmimet në përpjesët e rënuara për të mësuar nëse ka persona të tjerë të plagosur apo edhe viktima. Ka informacione dhe dyshohet për të tjerë shqiptarë të cilët mund të kenë mbetur ose plagosur ose fatkeqësisht edhe më keq mund të kenë humbur jetën. Atëherë në kërkimet në rënojat e qytetit në rënien në shëndjen e urës, vijohet puna dhe ka ecur mirë, makina e kërkimeve ka përparuar mirë në ndjenjen e viktimave. Po. Ne kemi praktikisht po dy viktima për të cilat kemi konfirmuar identitetin e tyre, kërkoi kohën e vet identifikimi i plot i të dy viktimave, Marius Djerri dhe Admir Bokrina. Po. Me të cilët, familjet e të cilëve unë sot kam pasur mundësi të kontaktoj për të shprehur ngushëllimet për humbjen e rënd. Është një humbje shumë e madhe dhe në situatë në kushte të pa imagjinueshme, të pa parashikueshme dhe të kërkosh fjalët për të ngushëlluar familjarët është shumë e vështirë. Ne ndërkohë për momentin nuk mund, vetëm mund të them se nuk kemi të lënduar për spitalet e Gjenovës, kështu që ky është një lajm i mirë për momentin. Po. Nuk mund të parashikojmë se çfarë do të sjellë kërkimi në vijim. Është një territor, është një rajon që ka një komunitet shqiptarësh, por nuk kemi ankesa, nuk kemi të themi kërkesa për të identifikuar ose për të lokalizuar qytetar shqiptar në zonë, në rajon. Që të shpresojmë që nuk do të marrim lajme të këqija. Zonja Bitri, në faqen e ambasadës ju keni publikuar dhe një numër pra ku vinit në ndihmë të gjithë shqiptarëve të cilët mund të kishin shqetësime për familjarët e tyre. Nuk e di, gjatë ditës së djeshme, por edhe gjatë ditës së sotme, ka patur një numër të lartë telefonatash dhe personash që janë shqetësuar për të afërmit e tyre? Në fakt, qytetarët shqiptarë janë familjarë në zonë dhe kanë shkuar të kërkojnë gjithë të humburit e tyre, drejtë në spital. Nuk kanë menduar se do të duheshin në atë moment, por ju kemi, në momentin që ne i lokalizuam dhe i gjetëm, identifikuam viktimat, ishim ne që shkuam dhe u ju ofruam atyre. Po. Numrat e telefonave, qoftë ai ambasadës në Rom, qoftë ai konsulatës së përgjithshme në Milano, janë operativ 24 orë, vijojnë të mbeten. Dhe tani kontaktet me dy familjet viktimave janë të një natyre tjetër për të qenë pranë dhe për të ndihmuar në atë që ata do të paraqesin si nevojë sipas rastit. Po, nuk e di, gjatë tyre komunikimeve që po thoni se keni patur me familje Djerri dhe Bokrina, zonja Bitri, ka patur kërkesë nga ana tyre për të ndihmuar qoftë edhe në mënyrë institucionale për të sjellë trupat e pajet të viktimave në Shqipëri? Në njërin prej rasteve Admir Bokrinës, familjarët duket se do të duan në rikësimin e trupit në Shkodër. Po. Ndërsa në rastin tjetër të Marius Djerit, familja do të mbaj atë pranë vetes në Itali. Pra, ka vendosur që të prehet në Itali. Edhe diçka të fundit, pare se të ndahemi, nuk e di, si kanë qënë komunikimet gjatë këtyre dy ditëve me institucionet italiane? U janë përgjigjur ata për çfarë do lloj shqetësimi? Ne kemi punuar në kushtësisht me ta. Në kanë qëndruar pranë dhe u kemi qënë pranë po? Të autoriteteve lokale, atyre rajonale, por dhe autoriteteve qëndrore. Për identifikimin, dhe në momentin e fundit, kemi qënë krah për krah dhe të asistuar prej tyre. Mirë, e qartë, faleminderit zonja Bitri për këtë komunikim të drejtë për drejtë dhe të shpresojmë që të mos ketë të tjera viktima, jo vetëm nga Shqipëria, por as nga Italia dhe nga mendet e tjera pra që jetonin në Gjenova. Pesojmë të mos shkojmë në numrat e tjerë të trishtushëm. Faleminderit për të komunikim të drejtë për drejtë.